Shukri Xhelili mori goditjen më të rëndë për shkak të sjelljes së tij arrogante në bashkinë e Dibrës, por skandali i burgjimit të tij është në vazhdim e disa shfaqjeve të shëmtuara që kanë dhënë kryetarët e bashkive në të gjithë vendin. A, dhe ma qesh një punë të mira! Nëse vartësi e ti nuk do t'a kishte filmuar kryetarin e bashkis duke kërkuar favore seksuale në këmbim të vendit të punës, bashkia e Dibrës do të vazhdonte të kontrollohej nga ky person. Rreth një vit më parë, një video publikuar nga ABC News ndori në pa arrogancën e kryetarit të bashkisë së Elbasanit. Me qetësinë e një babaxhani, Qazim Sejdini shantazhonte gazetaren, duke i treguar se çfarë do t'i ndodhte nëse nuk i pëlqente lajmi pas intervistës. E doni se doni atë që keni përballë, jeni detyruar të ndiqni interesat e pronarit. Ai detyruar të përzajnë të mbyllë televizionin. Jo unë, po kush tjetër këtu kryetar bashkisë? E ka lidhje punë, s'ka ku ta çojë topin. Sado i e tjetë, si do që tjetë, kupton? Atë e pata parlemru atë që që e për para. Mos e ti qumë, mos, i ku apo punë. Arrogant dhe me një ton kërcënues me votuesit ishte edhe kryetari bashkisë së Lushnjës. Gjatë një proteste spontane të tregtarëve Fatos Tushe, kërcënoi një prej grave në protest, duke përdorur një fjalor që shkaktoi irritim dhe habi. Në bashkinë e Gjirokastrës, raporti i vartësve me kryetarin e bashkisë është një sfidë më vete. Gjithë administrata kanë brenda, të gjithë brenda. O zotri, gjironi ju lutem paritjes për të vendin tuaj të ndoi administratorin e ndërmarrjes. Në skelje të plotë të ligjit. Erion dhe Liaj është veshur nga kostumi djalit të mirë jo në pak raste. Në pamundësi për të bërë të fortin, Velia ngjan sportiv në rastet kur duhet të dal nga skenari. O njësh, o artist, o grupi. Si në gjithë ato ty më vla. Merë numër e telefonit aty, jo, merë njërën i telefonit, të vi gjoba aty ku e njitë. Merë njërën i numër e telefonit, bëjë fotografia aty numër. Po vla e njitë, ne të folë të që ta majmë pasër ti, ka pëse njitë, më vla. Nësa o